Ja, qëndrimit të sajna Big Brother VIP Albania, Efi deklaroj që kështë dika jashtë shtëpis. Aja shpreje me fjallit më të mira për partnerin, të duke që e donë të shumë Efi Dhedhes, një prej banorve më të spikatur atë Big Brother VIP Albania. Ja u eliminua vetëm pak ditë më parë. Tu i zemrat e gjithë shqiptarës, harron të bëni subscribe që një shqip faqe që cilëm qdo ditë fakt të interesant të shqip. Sa ishte brenda shtëpis, Efi ka ndar një detaj nga jeta e saj personale një bisejt me Nilën dhe Luizën, duke vendosur të flasë për të dashurinë e saj. Ajo thotë se më parë, duke njohur veten, karakterin e temperamentin impulsiv mendon të se do kishte në ekran një partner të egër, për ka ndodhur e kundërta. Në natyrën time mendoja se më duhen të një njeri i ashpër, për nuk ka lidhje fare një cilësi absolute, se të bën dije shkes. Thjesht respekt dhe më nxjerr më të mirën time. Thjesht ideja që nuk më merr për dobësi atë që u ndjej. Një qen shumë i mirë, i sjellshëm, i edukuar, ka shtuar e pe. Sa të gjithë do bën shumë kurioz për të, ditur kush ja ka marrë zemrën bukurushës, ish konkurrentë të futën, kurën në shëmsho, ka habitur të gjithë. Një intervistë dhënë së fundin për Up and Up, e ka deklaruar se është në lidhje me Efin. Jam në një marrëdhënie dhe jam shumë i lumtur, ka thënë Bruno.